Presidenti francez Emmanuel Macron ka reaguar pas incidentit të djeshëm, ai shprehet se nuk ka vend për dhunë në demokraci, detajet në Sjell Sara nga Kubi. Po vetë presidenti francez Esmeralda ka reaguar direkt pas këtij incidenti, pra pas një ngjarje ku vetë presidenti u godit nga një antar i publikut gjatë një vendkalimi ku Emmanuel Macron ka qenë duke takuar pjesëtarët e këtij grupi dhe ditën e sotme ai ka bërë një reagim përballë gazetarëve dhe është shprehur se në një demokraci zemërimi mund të shprehet. Njerëzit më shprehin zemërimin e tyre ndonjëherë shqetësimin e tyre dhe un jam gjithmonë atje. Ndonjëherë kam përgjigjen, ndonjëherë nuk kam, por përpiqem që të zgjidh problemin. Ndonjëherë bëj gabime dhe ndonjëherë kam sukses. Ky është zemërim i ligjshëm dhe ne do të jemi gjithmonë aty për t'ju përgjigjur. Megjithatë, Emmanuel Macron thekson se marrëzira, dhuna dhe urrejtje të tilla nuk kanë vend në demokraci. Ai shprehet se ky është një budallik dhe kur marrëzia vjen me dhunë, kjo është e papranueshme. Konkretisht theksoi me njëherë se gjatë ditës djeshme Macron i zgjati dorën për të përshëndetur një grup në një turm të vogël, një burr në një grup të vogël shikuesish, por megjithatë ky burr i gjuajti me një shuplakë dhe më njëherë rojat e tërhoqën për ta mbrojtur, por pas kësaj ngjarje presidenti disa sekonda më vonë u kthye përsëri në vijën e shikuesve dhe vazhdoi të shtrëngonte duart e personave të tjerë që gjendeshin aty, pra ky ka qenë edhe reagimi i presidentit francez.